Zonja dhe zotërinj, mirëmbrëma, ju flas nga holli i Teatrit Kombëtar të Operës dhe të Baletit, ku gjendem për një intervistë ekskluzive me një nga koreografët më të njohur sot në botë të baletit modern, Angelin Prejlocaj. Angelin Prejlocaj, një shqiptaro-francez me origjinë shqiptare, lindur në një familje shqiptare, është rikthyer në Tiranë 20 vjet pas vizitës së tij të parë. Arsyeja e ardhjes së tij të dytë është një bashkëpunim me Teatrin e Baletit të Shqipërisë për të vënë në skenë 2 pjesë baletit të krijuara prej tij. Jemi këtu në hollin e Teatrit të Baletit dhe pas pak çastes pritet të fillojë shfaqja me 2 pjesë, Mbretëria e Bashkuar dhe Stravaganca. Angelin Prejlocaj, mirëmbrëma dhe ju faleminderit që jeni sot në studion time që është improvizuar në Teatrin Kombëtar të Operës dhe të Baletit. Intervistën do ta zhvillojmë frëngjisht, por fillimisht mund të fillojmë edhe shqip. Si ishte takimi juaj me Shqipërinë mbas 20 vitesh? O kanë shumë bukur për mua me ardhë prapë mas 20 vjet. Edhe shumë mirë o kanë me njoft dansator de Ballet National de Tirana. Se nuk I kam njoh më parë. Edhe kujtoj se janë kanë në rrye shumë. Elle mentalitet, elle teknik e tashon. Pra, a mund të më tregoni se si ishte kthimi juaj? Avec l'Albanie, c'est vraiment une grande émotion. Kthimi im në Shqipëri është një emocion I madh për mua. Sepse Shqipëria është diçka të cilën e gjej shpeshherë si të njohur dhe në të njëjtën kohë nuk e njoh mirë. Është shumë e çuditshme, pasi është një e mesme. Është ideja e një vendi të cilin e njoh përmendësh, fal familjes sime, prindërve të mi. Fal gjithçkaje që më ka ushqyer në nivel kulturor shqiptar. Pastaj është një vend të cilin nuk e njoh në të vërtetë. Është shumë e habitshme. Është sikur të zbulojmë diçka që e njohim tashmë, ose më mirë të njohim diçka që e kemi zbuluar. Le të përpiqemi të përshkruajmë. Të kujtojmë pak se si familja juaj u largua nga Shqipëria dhe cila ishte origjina e saj. D'où vient-elle votre famille? Babai im është me origjinë nga Vermoshi, në veri të Shkodrës. Ai ka jetuar atje me familjen për disa vite. Dhe një ditë së bashku me të atin dhe vëllain e vogël, vendosën të largoheshin nga Shqipëria dhe të kalonin kufirin e të shkonin emigrant, por edhe për të takuar gruan e tij që ishte në Ulqin. Në cilin vit? Është pak e turbull, pasi nuk isha lindur. Mendoj se ishte në vitet 1955. Pastaj ai gjeti ti me më dhe u martuan atje dhe shkuan. Qëndruan pak në Beran, në atë kohë Ivangrad, dhe pastaj u strehuan në një kamp refugjatësh në Gerovo, në ish Jugosllavi, dhe ishin në pritje për të emigruar në Amerikë. Ishte kjo ideja e parë. Në kampin e Gerovos, unë gjiza unë, me sa më kanë thënë prindrit. Është një kamp refugjatësh. Pastaj vazhduan rrugën dhe IMM dhe IMAT bërritën në Francë, ku prisnin vizën për të nisur në Amerikë. Edhe ju jeni lindur në Francë? Sa po arritën në Francë, linda unë, sepse ju është dashur një farë kohe që të mbërrini në Francë. Dhe lindët në vitin 1957. 1957. Në atë kohë linda unë, dhe ata prisnin vizën për të nisur në Amerikë. Vizën nuk mundën ta merrnin për rreth një vit e gjysmë. Por kur e morëm vizën, prindrit e mi kishin filluar të stabilizoheshin. Dhe kur e morëm vizën, thanë, "Oke, ta harrojmë më mirë Amerikën, të qëndrojmë në Francë, sepse kemi nisur punë, kemi një shtëpi të vogël dhe vendosën të qëndronin." Në shtëpi prindrit tuaj flisnin shqip, besoj.
Po ju më vonë, si komunikonit me maman dhe baban tuaj? Votre maman, votre papa, Alors, c'était entre justement, français et l'albanais ou c'était... Non, justement, puisque mes parents et ma mère Po, en fait, sont arrivés. pikërisht, duke qenë se i madh dhe i me më erdhën në Francë dhe unë linda me njëherë, në ato moment që ato mbërritën dhe linda unë, ata nuk flisnin frëngjisht. Nuk dinin asnjë çelës të kulturës dhe traditës franceze. Pra gjithë fëmijëria ime ishte në Shqip dhe me traditën shqiptare. Mendoj se shpesh ka qenë nevoja që emigrantët që sapo vinin, për të ruajtur identitetin e tyre, ishin të detyruar të ishin më shqiptar se sa shqiptarët e vërtet, dhe kam përshtypjen se janë mbritur më tepër në traditën shqiptare se sa ata në Tiranë. Pra ishte shumë e rrept dhe tradicionale. Dhe për këtë arsye, kam patur gjithmonë ndjesinë se kisha me të vërtet një kulturë të dyfisht. Në shtëpi ishte akoma Shqipëri. Ndërsa kur shkoja në shkollë, ishte shkolla e iluminizmit e Republikës Franceze. Dhe i gjithë zbulimi i një kulture tjetër dhe me të vërtet kisha ndjesinë se në njërën anë ishte tradita, disa gjëra të thella, disi misterioze, ndërsa në krahun tjetër një kulture filozofëve e iluminizmit, të gjithë kulturës franceze. Pra një dyzim. Comment vous avez, disons, rencontré le ballet? Si ishte kontakti juaj me baletin? Në New York Times kam lexuar se keni qenë rreth 11 vjeç kur keni parë foton e Nurajevit, apo diçka e tillë. Est-ce que c'est vrai? Comment est né votre amour pour le ballet? Është për të qeshur që dashuria ime për baletin lindi nga një imazh i fiksuar. Pra është shumë paradoksale, pasi kërcimi është lëvizje dhe shijen e baletit ma dha një imazh. Ishte një imazh i dikujt që ishte Rudolf Nurejev. Ishte një fotografi në një libër që ma kishin dhënë hua. Në fytyrën e tij kishte një dritë dhe një bukuri të tillë që më mahniti, dhe shpjegimi ishte interesant, pasi ishte shkruar Rudolf Nurejev i shpërfytyruar nga kërcimi. Do me thënë, i transformuar, metamorfizuar nga kërcimi, dhe thash, është e pabesueshme. Dhe mendova, çfarë është ky art që transformon dikë dhe e bën kaq të bukur nga brenda, jo thjesht të bukur kështu nga jashtë. Dhe kështu ja ktheva librin vajzës që ma kishte dhënë hua, e cila ishte një kërcimtare e re, dhe e pyeta se ku bënte balet, dhe ajo më udhëzoi. Kështu shkova dhe bëra orën e parë të kërcimit. Kam lexuar që në atë kohë ju keni qenë regjistruar në një kurs judoje dhe i shpenzonit parat për të shkuar në balet, në vend që të shkonit në kurset e tjera. A është e vërtet? Est-ce que c'est vrai? Oui, Vous c'est rappelez vrai. quelque chose Bien sûr, c'était un moment où Po, en fait është e vërtet. ma première Në leçon de orën danse, time të parë të baletit, shkova me pantallonat e mia të bardha të kimonos, judos, dhe një bluzë, pa u thënë prindërve të mi. Shpesh herë kam shkuar për kërcim, por u kam thënë që po shkoja në judo dhe fshehtas, sepse prindërit e mi nuk donin që të merresha me Mes balet. parents ne voulaient pas que je Et quand ils ont su que vous alliez... Kur e morën vesh që ju shkonit në klasën e baletit, si reaguan ata? Alors c'était curieux parce que ma mère était pas Është pak forcément- interesante, pasi ime më nuk u kundërvu shumë në fillim, pasi nuk e njihte baletin në fakt, sidomos baletin klasik. Ime më kishte qenë blektore, ruante delet, vinte nga një shtresë shoqërore ku baleti klasik ishte totalisht i panjohur. Pra nuk pati as reagim pozitiv, as negativ, gjë që nuk ishte keq. Duke qenë se në Francë ajo punonte në fabrik, pyeti kolegët e punës çfarë mendoni. Djali im shkon në balet, dëshiron të merret me balet, dhe ata që e rrethonin i thanë që është diçka e çuditshme, është për meshkuj të feminizuar, e të tjera, pra të gjitha klishet e kohës. Mamaja ime pati frikë për mua pasi donte ndorronte të bëhesha doktor apo avokat, apo diçka e Et tillë. donc ma mère Pra a eu kishte un peu frikë. peur de ça. Elle rêvait pour moi d'un avenir de docteur, avocat ou je ne sais quoi, et donc elle a eu peur que
Et vous étiez parti à 17 ans aux Në moshën 17 vjeçare u nisët për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për t'u marrë me balet. Si ishte kjo nisje? Po, por është shumë më vonë, pasi unë nisa të studioja baletin klasik, pastaj baletin modern, dhe pastaj kuptova që të rejat koreografike shfaqeshin sidomos në New York. Kështu që kisha dëshirë të shkoja atje të zbuloja tendencat e reja të baletit. Takova dhe punova me Merce Cunningham, nga i cili mora leksione dhe mësova shumë për sa i përket kompozimit koreografik. Est-ce que c'est correct de dire que c'est A është e saktë të themi që Amerika ju formoi si balerin? Apo edhe Franca gjithashtu? Franca gjithashtu, por edhe SBA-ja. Pasi në atë kohë, Shtetet e Bashkuara ishin qendër graviteti për krijimtari, por edhe në Francë ndodhnin shumë gjëra, duke u lejuar balerinëve të rinj të afirmoheshin gjithashtu. Ju jeni në Tiranë për të vënë në skenë 2 pjesë që i keni krijuar vetë. Njëra prej tyre, La Stravaganza, dhe në mesazhin që u keni dërguar balerinëve shqiptar, ju thoni që La Stravaganza është një lloj autobiografie. A është e vërtet? A mund të më thoni diçka rreth kësaj? Est-ce que vous pourriez nous dire quelque chose de Oui, alors la Stravaganza, c'est une commande du New York City Po, Ballet. La Stravaganza është një porosi e New York City Ballet, të cilët donin të rigjallironin repertorin e tyre dhe më propozuan që të bëja një krijimtari për këto kompani që i është dedikuar normalisht veprës së Balanchine, një koreograf amerikan me origjinë ruse që ka themeluar New York City Ballet. Dhe ka një balancë të madhe të baletit të Balanchine për New York City Ballet. Unë uftova për të sjellë një gjuhë tjetër, për të evoluar, për të komplikuar, ose thjesht për të ndryshuar traditën e Balanchine. Pra mbërrita atje dhe mendova, është e habitshme. Ja një kompani shumë e mirë, me një repertor të mrekullueshëm. Më kërkon mua, një të riu, një koreografi të Evropës së vjetër, të shkoja e të sillja diçka të re. Më duke e çuditshme, sepse Amerika është territori i ri, është kontinenti i ri, kontinenti i së ardhmes, kontinenti i fantazisë. Pasi prindrit e mi kishin dashur të shkonin atje. Dhe ja, po më kërkonin mua që vija nga kontinenti i vjetër, për më tepër me origjinë shqiptare, të krijoja diçka për këtë kompani. Dhe i thash vetes, do të punoj me idenë e stendave, të shkëmbimeve në koloni. Kishte kënde ku shkëmbenin pëlhura kundrejt erzave, parfume kundrejt objekteve të tjera. Ai që dinte të bënte mirë parfumet, i shkëmbente me dikë që dinte të bënte mirë pëlhurat. Pra ideja e stendave. Mendova se kjo koreografi, ky balet, do t'ishte historia e 2 tribuve që do të shkëmbenin lëvizjet e tyre. Kështu nisa spektaklin me një pjesë të parë u jepet ideja që trupa e Balanchine me repertorin e saj. Pothuajse e kopjova, e rishpika, por sipas mënyrës së Balanchine. Hapat tepër neoklasik dhe papritur shfaqet një grup njerëzish që vjen nga shkuara e largët. Për çudi, ata sjellin lëvizje të reja dhe shumë moderne. Dhe gjithë baleti më pas zhvillohet mbi vëzhgimin, shqetësimin, familiarizimin e 2 grupeve dhe se si ata shkëmbejnë lëvizje, e ishte historia e vërtet e asaj që më kërkuan. Të sillja gjëra të reja, por unë përfitoj gjithmonë që të pasurohen gjithashtu. Dhe mësova shumë me ata balerinë dhe atë kompani. Et donc ça c'est un peu votre Pra është pak a shumë autobiografia juaj, mënyra e përshkrimit të realitetit nëpërmjet baletit. La Stravaganza është një nga pjesët që ju keni krijuar gjatë karrierës suaj të gjatë. Ju keni krijuar rreth 45 pjesë apo jo? Cili është vendi i La Stravaganzës në krijimtarinë tuaj? 45 pièces, c'est ça? Quelle est la place de Stravaganza dans le collier de votre création? Ben, ça fait partie des La Stravaganza bën pjesë në porosit e bëra nga kompanitë e tjera.
Kam bërë një pjesë për operan e Parisit që titullohet Parku, e cila rishfaqet sërish edhe sot dhe ka më tepër se 20 vjet. Është një balet që është bërë disi si klasik, pasi rimerret rregullisht nga gjenerata të ndryshme balerinësh. Balerinë të rinj që vinë, e rimarrin dhe e kërcejnë, dhe ka një rilindje të rregullt dhe është e mrekullueshme që të shoh diçka që e kam krijuar para 20-25 vjetësh të riaktivizohet nga balerinë të rinj, të cilët nuk ishin lindur kur e krijova baletin. Falërinisë e modernizmit të tyre, ata e rikrijojnë, i injektojnë kuptim këtij baleti që është i vjetër, po kur e shohim bëhet i ri, pasi jetësohet nga të rinj interpret të rinj. Habité par des jeunes et des nouveaux interprètes. Et ce soir, c'est la deuxième mise en scène. Sonte është era e dytë që pjesa juaj vendoset në skenë këtu në Tiranë. Si e kanë marrë, si e kanë përkthyer balerinët shqiptar pjesën tuaj në raport me identitetin e tyre? Alors je trouvais extrêmement Më duket e habitshme. Kur më duhet të shkoj në një kompani baleti klasik, më duhet si fillim të çbëj gjërat për të ribërë diçka. Më duhet të spastroj nga balerinët disa gjëra, mënyra, zakone. Nuk e di nëse e keni të qartë. Tic ou des manières de je sais pas si c'est clairement, ouais. J'essaie de comprendre. Përpiqem të kuptoj, nuk e di për këtë balet, por Do me thënë, në baletin klasik ka disa mënyra, duart, storisjet, por kam gjetur një lloj pastërtie tek teknika e balerinëve të Tiranës. Mbase nga që vin nga shkolla e Vaganovës, që ka lindur në Rusi, në Sankt Peterburg. Është një stil tepër i pastër. Pra s'kemi nevojë që të fshim gjë, pasi pastërtia është atje. Pra mund të fillojmë direkt të krijojmë diçka të re. Dhe kjo është tepër interesante. Et ça c'était quand même très intéressant. Et Royaume-Uni, c'est l'autre pièce. Royaume-Uni është pjesa juaj që do të kërcehet nga 4 balerinë francezë që bëjnë pjesë në grupin tuaj. Si ju duket atyre Shqipëria dhe si janë marrëdhëniet me kolegët e tyre shqiptar? Qu'est-ce qu'ils ont trouvé quels sont été les rapports envers les collègues albanais ou... Je crois qu'il y a une curiosité. Besoj që ka një kuriozitet ndërmjet njëri tjetrit. Shoh se si vëzhgojnë, kur punoj me grupin e balerinëve të mi, shoh se si balerinët shqiptar i shohin dhe mundohen të kuptojnë se si funksionon, dhe kur punoj me balerinët shqiptar, balerinët francez, do me thënë të trupës sime, vëzhgojnë gjithashtu se si janë fizikisht, si punojnë, ka një kuriozitet të vërtet. Përsa i përket balerinëve francez, mendoj se ashtu si shumë njerëz që vinë në Shqipëri me paragjykime, ata zbulojnë një vend që s'ka as pak lidhje me atë që ata mendonin. Një vend që është i mrekullueshëm, fal energjisë dhe gjallërisë së tij, pra mendje së hapur gjithashtu, bashkëtesës. Mendoj se imazhi shqiptar që qarkullon në kinema, shpesh edhe në shtyp, është ndonjëherë shumë i deformuar. Realiteti shqiptar është shumë më interesant e pasionant. Pra balerinët e mi, sa herë që kemi ardhur, kanë qenë me të vërtet të surprizuar dhe pothuajse kanë një tërheqje shumë të fortë ndaj Shqipërisë. Kur mbërrin në Shqipëri, mendojnë se Shqipëria është një vend i largët, i panjohur. De l'Albanie. C'est qu'ils arrivaient en Albanie en se demandant oh là là, où est-ce qu'on va? L'Albanie, c'est pays lointain et puis Në fakt u ndodh shumë të huajve që vinë ta vizitojnë për herë të parë. Pastaj është një zbulim. Pikërisht. Angelin prej Locaj. Ju keni realizuar edhe filmat gjatë karrierës suaj. Cili është vendi i tyre në repertorin tuaj artistik? Pra, realizimi i filmave. Répertoire artistique, la production de films, la réalisation de films. Është diçka që ka nisur prej shumë kohësh, pasi shpesh kam punuar me televizione që donin disa nga baletet e mia të filmuara, të regjistruara, dhe që prej momentit kur kemi një filmim, kemi një gramatik të tërë të montazhit, e cila është e rëndësishme, dhe ju e dini shumë më mirë. Me anë të montazhit, me të njëjtin imazh, mund të tregojmë gjëra të ndryshme, nëse e vendosim në një drejtim ose në një tjetër.
Pra ka një dialektik të imazheve dhe montazheve që janë çështje të dramaturgjisë. Është i njëjti balet, por nëse është filmuar në një mënyrë ose në një tjetër, jo domosdoshmërisht mund të tregoj të njëjtën gjë. Pra për mua ishte e rëndësishme të merrja në dorë këtë gjë. Nëse ajo që unë tregoja nëpërmjet imazhit dhe montazhit të një filmi ishte koherente me atë që bëja me baletin në skenë. Ndërkohë, mësova disa gjëra në kinema. Pastaj, kisha kënaqësinë të punoja me kinema. Ensuite, j'ai eu le plaisir de travailler avec le cinéma. D'accord. Le ballet prej Locaj a son siège à Baleti prej Locaj e ka qendrën në Aix-en-Provence, por është një balet me emër ndërkombëtar. E për çudi nuk e ka qendrën në Paris. Përse në Aix-en-Provence dhe jo në Paris? Mbase është një pyetje naive, por po e bëj. Peut-être c'est une question naïve, mais je le fais quand même. Non, c'est pas une question naïve. Je trouve que vous avez Jo, raison de la poser. nuk është pyetje naive. Kjo është e lidhur me një politikë kulturore franceze. Kur Jacques Lang erdhi në Ministrinë e Kulturës, Jacques Lang ishte ministër i kulturës gjatë presidencës së François Mitterrand. Dëshironin që kultura të mbizotronte në të gjithë Francën, jo vetëm në Paris, dhe nisën t'ju kërkonin artistëve të famshëm, të talentuar, të njohur, pra artistëve me vlera që të vendoseshin të punonin në qytete të tjera përveç Parisit. Mua mu duk interesante kjo gjë, edhe për faktin se kishte forma lehtësimi dhe për një koreograf të ri ishte shumë mirë. Jepnin më tepër para për të punuar në qytete të tjera veç Parisit. Por e mira ishte se mund të bëhej kjo, po edhe mund të shkoje në Paris të kërceje rregullisht. Pra pata shansin të isha në Aix-en-Provence, por të shkoja çdo vit në teatrot më të mëdha të Parisit. Teatri i Parisit, teatri i qytetit në Versailles. À Versailles, enfin, Përpara se të shkondit në Aix-en-Provence, ju keni qenë me trupën tuaj në Toulon. Përse jeni larguar prej andej? U largova nga Touloni pasi ishin zgjedhjet bashkiake dhe me zgjedhjen e një krye bashkiaku që ishte i Frontit Nacional, dhe Fronti Nacional në Francë nuk e di nëse këtu ka tendenca ekstremiste gjithashtu. Nuk e di nëse e njihni. Jo, në Shqipëri nuk është rasti, por e dim se çfarë është Fronti Nacional. Ka njerëz që janë në ekstrem, si për shembull kanë këndvështrim për të huajt emigrimin dhe që nuk korrespondojnë as pak me vlerat e mia morale, njerëzore dhe demokrate. Pra nuk kam probleme me të majtën apo të djathtën tradicionale republikane apo demokrate, por kur nisim të prekim ekstremet, si rasti i Frontit Nacional, gjërat bëhen shumë të ndërlikuara për mua, edhe prej origjinës sime shqiptare më saktë. Parce que mes origines albanaises, justement, Familje emigrantësh. Familje emigrantësh. Ndërkohë, politika e këtyre njerëzve ishte t'i nxirrnin emigrantët nga vendi i tyre. Pra, kishte diçka që nuk shkonte. Por përtej kësaj, kishte shumë gjëra që nuk ishim dakord me këta njerëz. Duke qenë drejtor i një qendre koreografike kombëtare në Francë, siç isha unë në Toulon, krye bashkiaku i qytetit futi në këshillin e administrimit bashkëpunëtor. Pra në këshillin tim të administrimit do të kisha persona të Frontit Nacional. Këtë gjë nuk mund ta pranoja dhe vendosa të largohesha. Prej Locaj a plus de 20 danseurs. Baleti prej Locaj ka mbi 20 balerinë, rreth 26 pothuajse. Dhe e kam parë në faqen tuaj të internetit që ju prodhoni më tepër se 100 spektakle në vit. Si është e mundur të bëni kaq shumë spektakle? Një spektakël në çdo 2-3 ditë, janë shumë. Autant de spectacles, c'est un spectacle sur 2 ou 3 jours. C'est énorme. Oui, c'est beaucoup, c'est assez Po, intense. janë shumë, është shumë punë, por unë nuk dua të qahem, pasi është një pasion për kompaninë. Dhe në të njëjtën kohë, nuk bëj vetëm spektakle me 26 balerinë. Për shembull, Mbretëria e Bashkuar, Royaume Uni, është me 4 balerinë. Ka spektakle me 12 balerinë
por ka edhe spektakle me të gjithë kompaninë dhe prodhime, siç është Borbarda, që është balet i madh dhe merr tërë trupën në turne, sepse atje mund të bëjnë një datë pas tjetrës. Por nga një herë ndodh që një pjesë e trupës është në Londër, ndërsa pjesa tjetër në Madrid. Pra në të njëjtën mbrëmje ne luajmë nga një balet secili. E njëjta trup luan dy balete. Quel est le spectateur du ballet? Cili është spektatori tipik i baletit sot në Francë dhe në përgjithësi në botë? En France ou en monde en général? Quel est le spectateur typique? Alors, je trouve que de plus en plus Shoh që gjithmonë e më tepër në Francë për trupën time dhe sidomos baletin modern ka një publik shumë të ri. Dhe për mua është shumë e rëndësishme që gjithmonë të mendojmë se është një punë për të ardhmen dhe jo të shkuarën. Kjo gjë më kënaq pa mas, që përgjithsisht janë të rinjt, publiku është shumë i gjerë, nis nga 16 vjeç. Të paktën është i hapur dhe jo i kufizuar. Mais au moins c'est ouvert, c'est pas quelque chose qui est finalisé comme ça. Et avec le théâtre du ballet de Tirana? Me teatrin e baletit të Tiranës është vetëm fillimi. A keni ndonjë ide apo projekt për të zhvilluar bashkëpunime të tjera? A është një gjë e tillë e mundur? Si mund të parashikohet bashkëpunimi me baletin Prelocaj dhe baletin e Tiranës? Pourrait-on envisager le futur entre le ballet Prelocaj et le ballet de Tirana? Alors non seulement c'est Jo vetëm që është e mundur, por është diçka të cilën e kemi nisur tashmë. Dhe sot në Ministrinë e Kulturës, me pranin e Ministres së Kulturës, nënshkruam një marrëveshje me baletin e operas së Tiranës dhe baletin Preliocaj. Është një marrëveshje 3 vjeçare. Është një rast mundësie e një bashkëpunimi të thellë. Jo thjesht konsum baleti, por shkëmbim. Domethënë edukim pedagogjik, trajnime të balerinëve, gjithashtu balete që janë dhënë teatrit të operas dhe baletit të Tiranës. Por edhe balete që nuk ekzistojnë, por që do t'i krijojmë bashkë ne të dy kompanitë. Formation des danseurs. Évidemment, Është me të vërtet bashkëpunim interesant. Për shembull, mund të bashkojmë 5 balerinë të Preliocaj dhe 5 balerinë të teatrit të operas dhe baletit që të realizojnë një balet bashk. Është me të vërtet bukur. Mund të jenë 10 me 10. Qui sont très intéressantes parce que réunir Por ajo që është interesante është bashkimi i energjive. Të shohim se si mund të krijojmë një përzierje shpërthyese mbase dinamike. Do t'jenë shkëmbime përvojash, zotësie në nivel prodhimi, ndriçimi, teknikash, teknika skenike, gjëra të tilla. Unë dëshiroj që rregullisht të ketë balerinë shqiptar që të vinë në qendrën Pavillon Noir në Aix dhe balerinë të trupës sime të vinë këtu. Dhe kjo në idenë e shkëmbimit, të avancojmë së bashku, të jetë diçka jetë gjatë dhe jo të bëhet diçka momentale dhe të përfundojë. On vient, on fait une fois une chose et puis après c'est terminé, on passe à autre chose. Quelque chose qui travaille sur la durée. D'accord. Il y a maintenant, pendant votre première visite à Tirana... Nëse nuk gabojmë, kur keni ardhur për herë të parë në Tiranë para 20 vitesh, kërcyet edhe ju në sken. Tani jeni këtu për balerinët tuaj. Sa vite bëjnë që ju nuk kërceni më? Është e çuditshme, pasi ju më bëni këtë pyetje, por ndërkohë bëhen 3 vite që kam kërcyer vetëm, solo, për rreth një çerek orë. Është disi e habitshme, pasi nuk është normale më duket për një balerin me një farë moshe që të kërcej. Mendoj se një gjë është interesante. Ka koreografi për trupa të ndryshme. Për shembull, në trupën time ka persona të gjatë, të shkurtër, të shëndosh. Nuk kanë të njëjtin konfigurim. Unë dua me të vërtet të mendoj se trupat e baletit janë si buqeta lulesh, buqet vetëm me trëndafila, trëndafila me ngjyra të ndryshme, trëndafila të kuq, të bardhë, kompani vetëm me tulipan, ndërsa në kompaninë time ka trëndafila, tulipan, lule shpat, madje edhe gjëmbaç që nuk dihet prej sa kohësh mund të jetë. Sepse buqeta ime është buqet e përbërë nga forma dhe lule të ndryshme. Preferoj më tepër këtë sesa një buqet vetëm me të njëjtën lule, formë, trup, linjë
Dhe gjithë kjo shumë llojshmëri pasuron gjithashtu edhe koreografi. Pra krijojmë koreografi dhe për trupin dhe jo vetëm për konceptin. Pra, e gjithë kjo për të thënë që një trup 50 vjeçari është një trup balerini që ka kërcyer për 50 vjet. Është një trup që ka një lloj maturie, një lloj zotësie. Me të vërtet që ka më pak energji se sa një balerin 20 apo 25 vjeçar, por në të njëjtën kohë ka diçka jashtë ndjeshmërisë, mbas edhe shtesë. Mendoj se është e rëndësishme të jesh i aftë të bësh koreografi për trupa dhe mosha të ndryshme. Unë sigurisht mund të bëj një balet vetëm për të vjetër, me të moshuar, por nuk mund të jetë i njëjtë me një balet vetëm me të rinj. Por kjo s'do të thotë që nuk është një balet mallëngjyes dhe i pasur me emocion. Po në familjen tuaj, fëmijët tuaj, a e kanë ndjekur ata shembullin e babait? A kanë ndjeshmëri ndaj baletit? Envers le ballet, ça se passe comment? Kam dy vajza që e duan baletin, por ndjekin shembullin e mamas që është kineaste. Por mendoj se janë të pasuruara nga të dyja artet, artin koreografik dhe artin kinematografik. L'art chorégraphique et l'art cinématographique. Angelin Prelocaj, unë ju falenderoj për këtë bisedë që bëm këtu në hallin e Teatrit Kombëtar të Operës dhe të Baletit në Tiranë dhe shpresoj që ju të vini përsëri në Shqipëri në bashkëpunime të tjera dhe të shihoni vendin tuaj të origjinës. Faleminderit shumë. Faleminderit.